Se vdaje ishte një intervist, por tani këtë momente vjen më ndryshe. Vjen më ndryshe. Storia zbulon se cili karakter është tani këtë momente. Paluash do tesha. Se më zamëruni kum palu më herë çaj të bu. Po s'pa tash apo po bash kurth tash. Po shpirti jam hajde dalim plazh. U ja. Ja dil ti ja. Ja dil ti. Do da jam se mi kom çit. Hajde se ul të gomor më knos shpirti jam. Po bra. Bash. Bash kur vallai kam drivën kom ti ja. Po se zamër kam drivën kom. Po çir kam drivën kom dat pa hongër si o mall. Pa ungibu. Në shkova. Edhe? Shkova të më shyka e që janë ushën, të më shyka e të mora të farë tabakin. Me arzisha shka me marrë do atë mushën, këtë yme jam që si bëllekin s'kom pot, të latë mija të zisha shka me marrë. Edhe më këshëshin, da thash, të e ushë të thonë që e ardhë më presja kafë, të e lashka e tabakin e që më ta. Ha ha ha, kesh. Shkurta. Ja, unë jëmë sunë. Po s'ki i faj? Do da jem, po t'kan këshyri jo që po han, po t'kan këshyri... Me se pak! Me këti e lekt gjithë kënë zëti malë, në zëtë gratë jashtë, t'i ke vesh i lekt lesht. Je lekt lesht, je lekt lesht. Apo më kam është një sekund? Nuk duhet, nuk kam pëlqek e van, nuk e duhet Turkin, hesh! Kam një sekund, ani ti mëse duj Turkin? Për e t'a pëlesht. Hajde me hongër diska, që ta të senet mira, ta shështë bëve drejka, shfar fruta kesh, gjonat bukra. Nuk jem qu, bre, jem qu mi blenë një bërek, në sabaj, një jogurt, vë një poje, një qenë ku shkoj isha. Edhe këtu ka bërek, edhe jogurt, edhe dolin ka dalë, ta i ka që tjene. Ja, që ta mi. Ja, më desh, pasha zotën, më desh, ja. Se këtë, zemre, do da jem, brodër të embe do. Që ta paljo, o mire ka pos nona jem, që zdi edhe one qa erda, ka më të shkome këtë këtë gjithë, kompo. Po ma bre më se bërë nëve se kimi bo sportin. Qëj, he, shkurt. Njëm data, më se më qërë mu të parë. Parë dhe dhe ti, une nuk të dalë vetë. Pa nuk du, bre, une... Po qatë këmarë ty, të këmarë më knoqë. Bëllë ke vujtë të një të negatë, ke vujtë, pashku kur në deti, pa dalë, kur që të gatu vetë, me hangër një ushqim hazër. Për qëka të këmarë në ty? Sli, pra, pa humpi ati. Me shiju, pa. Po. Kukuri, këtë knasisit, bëllë ke vujtë. Me së baba në vazë kemi bëllë klipin. Apo vjenë me mu? Ku? Me dalë poshtë të restorani, po hajna diçka, po pim ka një kafe si shpirt. Vesh. Edhe po dalim plosh, po të rëzit me po të knoqë. Vesh më ma prungu, ti se nuk hinë rana, ti me më shirë mu. Unë e ta bi, ti vesh ki mu ullë, vesh ki mu ullë. Një asë i hamburger. E di unë e qatë di. Ej. Kanë puqë pak, oh. Oh, do da jetë. Pa qanë qatë, hajde. Do da jetë. Kënoq, këtë se në këtë blanë këtë e bazeni, i kem hasër me përshkira, ti kam drejsh, me krema, mësë me gjeli, me faktor më brojtë, me krek, mësë e kom marë një krem shumë shmirë që kom bjenë Zvicër, për në gjyë. Për në gjyë, anë t'lujune dhe bëj. Ty, du me t'lu, do da jam. Ja, jam, në ta din krej, që unë t'ku marë më pushim ti me vetin t'eti, se t'eshtë, ja ti datën pus nuk e metë. Në ta din krej, që unë e pa datën temi nuk shkoj kërkon. Në më knatë, ki më shkri, ti nuk e ki din, sa uji mirë është ta. Tepë, tepër uji mirë, është në zetë ta manë, asë nuk ishë të tatë asë në zetë. Zëti madhi, zëtë. Bashë për ty, edhe djelë nuk ashtë shumë shumë. Pa. Veç, dhe leku, lëgjë, qërë të zamërë anë, që të shushë një jam janë këtu. Që leku, veç... Pasha zotën, ja, pasha zotën këthejnë anë vanë. Mas më qëtë shkurte, për i zatë zotët, që to vjetë i bona si më deshë, s'deshë, në asë tashë. Da, dhe vishë për këshyre. Hajtë që atje, që adrat kalëzë. E që atje, pa. Që më të këshyre. Ej, në. Po.
Au, po, da. Da, da, më shqipë sa bukët. He, sa, wow. Një, u. Qërë të dalë pjesa atje? Shqipë, shqipë a ju i atje? Po, po, kjena po. Kjena më kënë. Haj, gjenjeti, në ishe sa. Po, së është prapër që apër tëmë, hajde, hajde, të kashinë. Dhe. Hajde, ja të më shqelë dhomë, të pëmë kënajt e dhoba. Që që shqërë, kanë të qërë, pa shëqënja, jam kishin ka me mu. Hajde, dalë. Apo të pëlqe? Fart, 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 gjithetin brina s'ka veç që shtu datë, fart bardha ti. Au! Shtu që jam bigi! Papenja! Shishi! Mirë, dhe mirë, dhe mirë, dhe mirë, dhe mirë, dhe mirë, dhe mirë, shishi e te që shme kalena. Pallahi pak, papo jaja mi, që shme kalena. Mirë, dhe mirë, dhe mirë. O ti me savatur, sa? Edhe unë me savatur. A bune? Këta në sportin, aki jo si sportin. Sportin, edhe sportin, edhe sportin, edhe kina ungër, edhe jom të rash, hala. Ej, ma shala, ja, valla, i ka zova, këta për më vje marre, big. O, mërë, që farë marre. Të në qyë, këtë si arë ushen. Të në qyë, big, të regoj, zamra, jam të shmi këtu se, anë të shmi këtu stonë. Mas në pak me dorë shmurë. Kujki bikinet? Nuk desh, na, kur i mërë, jam si më desh. Edhe kësi heri, thash, spedesh, na. Me këto vjet i bona pa u desh, ndje marre, pik ndje marre, vallahi mu desh. A, do me hy më ufladit pak? A? Me ufladit pak, a da? Ja, bre. Hajtë moj. Në këmë, ha, në doda jam. A do të t'jam të bikinet mija? Ja! Ta nuk në njohin njëve. Pa e di. Për që ata kina orë një vend special ku s'në njohin me desh ty. La, i njohin po këshyri. E rahat, shlirë, më të një më të një më të një më të një m Ej, ljubov, radot! Këtë të flasht, mama! Që, a një fa ujtë jo? Ta, me të rëgova i të rëgova bini, po nuk bindet. Kush nuk bindet, qëre? Ani fa, përshë që të rrasha i ke marrë me vetë, mori të tash me risan dollë. Vajdat, qërë mund që gjuna gjujve dhe ti? Aj! E pëtër me pa? Në sa mirë e gjithat, gjunatë. Hajde, vetë ma në ujtë zemre, nuk i nevoj ti me bo me dure me kam atë. Ujtë ma në vetë, te për rejqë. E sa letë kime shku? A? A tu tësh? Të si më lë akor, vishë në qenë hajde. Hajde me tu, hajde, hajde me tu. Kur kesha me dhe rrujë, se kështu ja. Hajde, amre, hajde provoje një herë, kështu pa dhe në ujtë. Hajde. Hajde shpi. Hajde shpi. Nuk shle, nuk shle, hajde. Një letë me lërë. Ja, ja, ja. Heke më jele? Ja, ja, ja. Që vazhdojmë? Shkurt ma në mu. Vetëm provoje një herë, pas ta i eshe. Shkurt ma në mu. Pa se si më hip kur. Hajde, gjithë më. Ore, hajde. Hajde. Ku na i more. Hajde, hajde. Hesë pak pak në nuk në pak në eshe. Na kishin desh shto, mu desh të kush më të kesh. Kështu, e? E me ki pasha mije. E ku e kam që? Me shpa desh! Me shpa desh! Ma! O, kroqe, o pishë sa mirë është alen? Mirë me jam kur në të shakë që më dhe. Asi, ta. Mua, mua, mësë mjakë. Taj, taj, taj. Mu pik. Pik. A të bërë kloqë, ha? Hajde, hop, hop. Një, dhe, hajde, hop, hop. Hop! Kama, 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 bërë, kama.
qëtash, tri patet u! Biggie në like, Biggie nuk e danë, po... është dëtyre emisionit. Jo, ja, adale, në kapëve me Ljabin, në kapëve me mamen, shkoj! Sa do? Ami, dysh mesë, na? Ha, ha. Jemi Dysh herësa? Një të para ma. Një të para ma. Ja, ja, lem. O, lem nuk do. O, lem nuk do. O, lem nuk do. O, shtri zemra, shtri zemra, shtri zemra. Shtri zemra. O, jo, kamion! E kemi atmosferën e punës të shkurt agashit. Cila është detyra e saj gjatë ditës sotit që ndronim ne? Detyra jam për sot është unë me servu drekën musafirëve të mi që më kanë ardhë
edhe shpesoj që kom ja dalë, të pas parasysh që unë se kam problem këtë pjesën e kuzhinës, po ndoshta kom e pas problem tek shia, po besoj që kom ja rritë qëllimit edhe kom i ngi kështu se ka ushqim sa dush. Po vazhdoj me salatën, tjetë një vend, ata që dunë të servohen me salatën, ku shka dëshirë. E di në shta që nuk kanë me dashtë, qep me angër për shka këtërës, po une nuk jam të i pytë, sepse është shumë shëndetshme. Qes pak peshk, me kanë deti edhe mës me konsumu peshkon, nësë dhe mës të salatat e peshku që mi bajmë perfekt, është gjëna. A bari në ke prua? Mirë se kini ardhë, unë jau këm përzgjith një salatë, shu si mas shies tem, edhe nuk përdu ju mungi direkt me salatën, edhe shërbe unë i gjithë, një salatë për të gjithë është. A për një që përdo të bishën dhëmë, dhe? Sepse është mas një menu atë kryesore. A smutë e dy pjatëm i bëmë me salatë shumë, më të vloj, atë imbu që që pak më shumë. Për krejta? Për krejt, po. Dhe që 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 Jo, sa për DNA, Bler është shumë i kujdesshëm edhe nuk është veç këngëtar, po është djalë i mirë edhe për shtëpi, edhe për gjithanë, edhe për gjithë. Edhe unë kam hangër me ta shtor. Po i dërgoj unë pjatat e sallatat, edhe vazhdojna me menin kryesore. Ti mundesh me vazhdu, Bler, atë dërisa unë të thena. Ne po vazhdoj me pjatën e sevdajisë dhe po mundona me zgjedh diçka të mirë. Param, param, më është pjesën tjetër. Njere po du më njoftu me gjanat, që kam përgatit. Okej. Pjata e kujtë është, vështë të di? Jo, ukit, nërmajnë e me pojtë. Okej, bukë shumë, bon. Për ukin edhe për vetonin, a? Bravo. Bravo. Po, ej, mo pëqiktini mos birni. Salatë e shkurte. Shkurte, shkurte, shkurte. Shkurte, dhe ro. Mo kësi, oriza mos birni. Ako një imitar. Jo, Chanel e kesh. Chanel e kesh. Ullit, gol. Qa, dhe ro, e jotja është. Mos në berë më ullir, berë dhe një jemek. Oriz dhun. Misë gjithë. Kje është pjata për sevdajin. Këtë ku ditë që përdu petë? Një gode këtë mu? Sari e. Shkurta? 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 O, falim derit që me ndashtë. Êshtë për deshte, për është e këndshme, me ndyra. Shumë falim derit. Mjaftëm që ti ke më ndu për mu. Ka për lërit. Në po e shoj, kur? Që ishtë të bja. Thank you.
Vleram me pjatën e ku jetu ashtu, unë me bigin. Jo, për bigin une. Ti lobit edhe mu. Ose vetit. Vetit mundesh. Po vazhdojmë me pjatën e bigit. Bigi donë me angër shumë, si që dim krejt. Edhe po vazhdoj me i qitë mish. Besoj që i mjafton përshin edhe vetë që i mora krejt mishin. Keq kjo është për bigin. Dhe po vazhdoj me gemyze. Këtë senet e mund shme kom ja qitë bigit, se shala po ngjish në ere dashër. Djeti të dështi me mbruha. Alo, që jeni sot? Djeti më ka pru. E dashër që jesh pjata jot, ishala po ngihesh, krik mishin atje e kumar, s'ka ma, për të ngihesh. Vete pakës, a ti sa? Kena në gjuna. Kena në gjuna, thash kurta të më pjeni gjithë muaj në dy koka oris, po ma pas ka mu është pjatën mirë. E në më shirur, hajtë deri. Shko për veti edhe hajde. Hajde për veti edhe hajde. Salatën të ashtu, a pak më vonë. Ne si ka, shkurëtë si ka marrë, ko si ka do të dekoru. Ashtë e kando për veti. Për veti je. Se e mund tu. Shumë. Rizi është ushqimi jam i preferuar që e përdorim gjithmonë. Për mua mjafton çikaç se unë me pushime po me dietë. Një boftë mirë, une po du me marrë dhe diçka. Po vazhdojna me ëmbëlsirat. Baklavën pa tjetër. Djetë që na baklavë hajnë gjithë shqiptarë. Po vazhdoj me qëtë lojtë torta, se ishë shumë e mirë. Po e qësë qëta të madhe, se sigurisht bigit. Ka me hangër qëtë pjesë. Qemi shumë njerës, po e marrë dhe një lojtë tjetër. Edhe këtu jënë ëmbëlsirat edhe frutat, për shkak me nejtë ma shumë me juve, mos me ufë ko,
I mora krejt për një herë. Që t'ulna dhe mos kena, se pa lidi ju lash vetën fal një pash zotis. Ka mund që ullu ti se s'ja ngërë buka, ka mund që në shkrit më ratë të si. Se këto veç unë për veti i marrë që se e që... Biki, ti ku marrë 2-3 lojet baklaves. Po, shpirta ma... E di që ti i ki qef, për ndryshe... Boston ose shal që një gëmarë Ljabi, se më ka ljotë të hangër edhe kjo nashti po ngijet. Qërshia, i gëmarë që Gjajiz, se kom pa këto ditë që i ka hangër. Shumë grejt, pra. A këto më besinat mu mi ke prua, pa? Blera ty t'kina mos afirë sot, që që... Tis gjatë. Tis gjatë dush. Ja, djefë ty, rrasë në zbazon. Tis gjatë sa qa dush. Oh. Fruta. Asune. Drevza. Ja, në mërësitë, jo. Okay. Po, hamë, bëlsina. Bëlsira, se, fruta. Sa ka notën shkurta? Sa ka notën shkurta për sot? Si da s'jush? Një shkave dhe në sa? Prej një ishë din dhejtë. Prej një ishë din dhejtë. Uri mrabi, uri. Vetan? Në shkëtëve një atë në tojtë. Gjësë se një herë gëzuar. Gëzuar. Falimderit shumë që më keni orë në drejtë. Gëzuar. Oke, gëzuar. Gëzuar. Lera, falimderit gëzuar. Gëzuar. Vigim, gëzuar. Gëzuar, falimderit. Gëzuar. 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 Ja, po në rapëm. Ta kërëj se u këtëm i hëngër që të shkohet. Oke, Lera? Lodra? Po. I ndimon atë pakti, po. Shkute për me fashia dhe rëshim në shpa e gëzuar. Për mu e ka notën maksimale, kështë falemderit shkurë, dhe të rnivoha pak, po përshia që shumë mirë është, falemderit. Falemderit ti që më dihmove. Unë të japi ka një 10-2, për shkurëtën që ka di që ka me përzgjellë dhe për blerën që ka pru shpejt. E soj për ketën përshirave dhe frutave me në supres më janit që anë. Unë mendova se të dalë shumë e dëshprume, se tërë kohë shkurta e shatë u hëngër pëjmë, edhe thashtë kam e mi pru një dy qërshia, po ma kishë mush pjatën edhe mi kishë pru këtë përgjithje që i du. Isha vesh një gabim vogël o orisë, bëndë pires me ndoj që du eshte orisë të më vëndonë, si më duke së karanë sy. Po. A të ndashë më këthonë mu ka po bajote, hajë po të mënoj pires, zonë. Po të ndashë pire kështu me mesh, Falim dhejtë shumë shkurëthe, klumë shindurë, i mjeshtar je, artë ki. Që që kjo pëdo me si gogën e sorën, sa pëdo? Nuko. Kjo është baklav me pi stik. Këto dimi bubi shkurëta. Falim dhejtë shumë. Falim dhejtë ti. Shkurë, bravo. Edhe mu dhejtë që krejtë e ki edhe do të perime pak të kështë me qikë mu. Pjatën të andesh për kritjes blera. O, blera, ti blera. Pazi. Non pik beri. Ti bile ke dit, non pik bes, repak. Repak. Gjese se, bravo për angazhimin. E, va të rrëtë. Pa. Shumë. E? Ja. Unë si jakë në ofë. Një dy, një dy, mirë. Shkurte, dhejqen. Andire. Ty. Edhe të blerës ty, dhe më thonë 20 i ki. Si kësë, ka buqukë, ka më shku në hotel qeter o kërë, si zinë. Mi a thonë pikë, e gjumë që te. E gjumë nojë, si sa në zivinë. Parim dhejtë shumë. Urë Ola? Shkur ta ka e vështirë, kjo periud për me ditë pak shumë që janë. Nuk e, e vështirë ka se ishke latë, tavolina dhe pjesa ku ishke pushimi. Po besoj që ju ka pëlqyu ato që e këmë prune, edhe këti shakonë shpita ma lete kësha pas. Mask se i drejke, që i lodh, je pja vetit një pushim. Si i lodh të buklipin të. Një rezikja. Okej, unë i përfanim dëraj, edhe përfanim dëraj krejtve. Falim diri shumë për prezencen, për gjithë shka që keni opësat, për një samë një kapër dhjave. Falim diri. Falim diri. Gëzuar.